Byroja Hetimit alarmon politikën, Berisha sfidon SBA. Ecuria e reformës në drejtësi, ngritja e strukturës së posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit dhe byros kombëtare të hetimit, duket se ka alarmuar tema se politikën në Shqipëri dhe sidomos zyrtarët e opozitës jo parlamentare. Këta të fundit thuaj se në mënyrë sistematike gjatë këtyre tre viteve të fundit kanë sulmuar shumë fort reformën, ndonëse ndërkombëtarët kanë bërthirje për të ndaluar intimidimet ndaj organeve të reja të drejtësisë. Por protagonist dhe të jetë i ashpër është treguar ish kryeministri Sali Berisha, i cili ditën e djeshme ka hedhur akuzat të forta në adresë të reformës në drejtësi dhe BKH-s. Përmes një statusi në rrjetet sociale, ish kryeministri Berisha është shprehur se byroja kombëtare e hetimit është kapur nga Partia Socialiste, ndërsa hedh dyshime të forta se pavarësisht se procesi i monitorimit të hetuesve të rinj do të atashohen pranë këtij institucioni, po asistohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përzgjedhja e kandidatëve këtu është bërë selektive dhe diktuar sipas tij nga majoranca socialiste. BKH strofull militantës të partisë, kryetari i Partisë Socialiste Kamës, Ramadan Cani, zgjidhet jashtë çdo kriteri në byron kombëtare të hetimit, shkruan Berisha. Ndërsa statusin e shoqëron dhe me foton e emrit që kandidat është përzgjedhur militant i Partisë Socialiste. Por fakti që ngritja e byros kombëtare të hetimit po afron dhe politika është hedhur në sulëm për të intimiduar atë, do të thotë se askush nuk e do reformën dhe po përpiqet që ta sabotojë atë. Rasti më flagrant është ky ish kryeministrit Sali Berisha, i cili me akuzat që ka hedhur në adresë të BKH-s, po sfidon hapur amerikanët, të cilët janë mbështetësit më të mëdhenj të reformës dhe byros kombëtare të hetimit. Madje kjo e fundit që tani njihet me emrin FBI do të ketë trup të saj hetuese, që do të trajnohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më konkretisht, sipas burimeve, kandidatët final do të përzgjidhen si hetues të BKH-s në muajin janar. Pritet të udhtojnë drejt Virginias në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të trajnuar dhe marrë eksperiencat më të mira për të luftuar dhe çuar përpara luftën kundër korrupsionit. Kështu që si duket, ky fakt ka trembur politikën, e cila është hedhur në sulëm ndaj BKH-s. Por nuk ndalet me kaq, pasi përmes një statusi të dytë në rrjetet sociale, ish kryeministri Sali Berisha ka shpërthyer në akuzat të forta dhe në adresë të strukturës së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Berisha ka shfrytëzuar debatin mbi fshehjen ose jo të viktimave të COVID-19 nga qeveria, për të sulmuar SPAK-un, të cilin e quan një organ të kapituluar dhe instrument të qeverisë. Instituti Mjekësisë Ligjore ka dërguar çdo ditë listën e të vdekurve në drejtorinë e spitalit dhe kjo drejtori ka përcjellë menjëherë të ndrikull Hajnaj, dhe kjo e fundit direkt Xhahilit të Surrelit. Lista e vdekjeve është shpallur çdo ditë nga ministria, pasi është redaktuar nga Xhahili i Surrelit. Si përfundim, duke shprehur vlerësimin më të lartë për punën vetmohuese të mjekëve, dënoi me ashpërsinë më të madhe aktin kriminal të Xhahilit të Surrelit, të manipulimit të listave të vdekjeve spitalore nga COVID-19 dhe fshehjes së 424 rasteve të vdekur në spitalet COVID nga kjo sëmundje, për të ndërtuar mbi kufomat e tyre suksesin imagjinar të menaxhimit të pandemisë në Shqipëri, dhe i bëj thirrje OKB-s të nisë me urgjencë një hetim ndërkombëtar për këtë skandal dhe krim të shëmtuar të Xhahilit të Surrelit, shkruan ish kryeministri Sali Berisha. SPAK-u është i yni, ai është garanti imunitetit të narkoqeverisë për të gjitha llojet e krimeve, shkruan Sali Berisha.